Përshëndetje të nderuar shikues të NTV-s, rikthehemi me emisionin Zëri i Biznesit këtë fundjavë me një mik special timin por edhe me një zotni burr të biznesit shqiptar. Viktor Jushin, pronari i hotelit Gjuetis në Lezhë dhe pronari i fabrikës së mermerit Arpeg Stone po në Lezhë, e cila është një fabrikë gjigande prej shumë vitesh dhe shërben në gjithë tregun e ndërtimit në Shqipëri. Mirë se erdhe, Viktor Jushi. Mirë se gjeta. Është kënaqësi për mu, sepse ka një jetë tanë që njifemi, po thuj si jemi rritë bashkë në rrugën e biznesit, jemi si bashkohës edhe në rrugën e suksesit të bizneseve tona, për mes vështirësive po thuj se ngjajmë shumë. Tani, si që është tradit në këte emision, që është këtu në shtëpinë e biznesit shqiptar, në këtë emision që e kemi titulluar Zëri i Biznesit, e kemi bërë traditë që ta fillojmë duke treguar kush është Viktor Jushi. Çfarë ka bërë në jetën e tij Viktor Jushi? Çfarë ka arritur? Me qëllim që ata që se njohin, e njohin sot përmes kësaj dritarje, ata që e njohin, dinë ta vlerësojnë si gjithmonë, por sot ka rastin që të flasë vetë për vetën e vetë. Shpesher biznesi gjendet në një pak vështirësi me folë për vetë, po ne këtu dhe da bëjmë me thjeshtësinë më të madhe, jo për Belulin, po dhe da bëjmë të tregojmë realitetin e jetës tonë. E i jetës tane mendoj se ka kalu për mes vështirësive. E si që kemi pyto dhe të tjerë, viti zero, ku të gjeti ty, Viktor? I referohemi gjithmonë vitit 1990, kur të gjithë dolëm nga socializmi të varfër, dhe aty ishte starti për të gjithë pastaj. Dikush eci ma përpara, dikush ma mbrapa, dikush filloi një biznes, dikush jo. Ty ku gjeti viti zero, Viktor? Mirë mrama, edhe shikuesve tuaj, ishte kënaqësi për mu me komuniku me ju dhe me teleshikuesit tuaj. Viti zero na gjeti pothuajse në përsheshe, si 20 vjeçarë që ishim në atë kohë. Duke bëhë demonstrata. Jo, të bërtit liri demokraci. Liri demokraci. Ashtu ishte... Mas më thuj se ke qenë dhe ke... Ishin... Ke James Baker i këtë në tira. Pa tjetër. Ishin vitet zjarta. Vite, po thuj se... Mira thatë viti zero. Zero për nga pasëria. Zero për nga njohja në lidhe me biznesin, me pronën private. Kishim dalë përfërësi nga një terë informativ. Ti nga vijen në socializm, qa bëje se ne me qatë si me marë në socializm? Me origin, unë vijen nga Mirdita, origina familjes. Lezha është gjysë ma Lezhës është Mirdita. Lezha është vendinja dhe vend banimi aktual. Dhe punoje në socializm, punoje në bujësi, apo punoje në... Në socializm, vetëm atë mundësi kishim. S'kishim tjetër mundësi. S'kishim mundësi tjetër. Jo se unë kam punu dhe në kuru dhe ka punu në gjenë. Vinë nga një stres e përsekutume që kishë atë kufizume. Një sej si ne, dajet e mi ishin ma kejt se ju. I kishën hapsirat e tjera, i kishën apothrisët të mbërë. Viti zero, ne për demonstrata, ne për mitingje, me shpresat më dhaja për një ndryshim radikal. Ishin vite me shpresat më dhaja. Vinte shumë entuziaste. Mbaj men thirët madhështore, po thujse, që kanë me të paralizume dhe sën, ndoshta, që e dumë Shqipërinë si gjithë Evropa. Si gjithë Evropa. As vetë se dishim ku ja kërkoshim, në fakt. Nuk e di, ja drejtoshim atë thirët, 100.000 veta për një heri. Ja drejtoshim tjerve. Ja drejtoshim tjerve, po në fakt, shkun 30 vjetë dhe ne hala, atëthire kërkojnë për tjerëve dhe nuk jena këthy për me bo vetë Shqipëri, vendin tonë, familjen tonë. Si orientove, sepse pjesa dërmu se e kishin të vështirë të orientoheshin. Se qëfar dhe bëjmë në jetë? Ti, a i ke jashtë në fillim, apo qëndrove, edhe theje dhe bëjdi shka këtu? Të shti si gjithë si kërku me bo Shqipërinë si gjithë Evropa. Edhe gjithë i thkim shmene në hikëm në pranije, në për dikush në kam, dikush... Edhe ti në nje? Edhe unë në kam në Gresi. A, ti në kam këtej? Si latë brenga? Ndoshta një pjesë
e madhe, e matë mirëve tonë hikën, ndërta edhe unë. Malit i keni rapo? Malit, malit. A kishe vështirësi, Viktor? Vështirësi, po thyse, edhe për vetën duke nga ti si pasin si kalu. Ishi grup? Grup, herë ndarëshim, herë bashkohëshim. Nuk ju kapen, iket pa ju kapen? Fatmirësisht, së më kanë kapen. Pastaj, gjetët punë, si a bo? Si u shkoj? Për mes vështirësive, një udhëtim drejt panjohërës. Kishin lënë familjen këtej? Se dishim kush na pret, si na pret, çfar situata, çfar pune. Ishim pothuajse si kur kanë shkuar Europianët në Amerikën e 1492-shit, kur e kanë zbulu. Po, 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 qartë, qartë. Ne po zbuloshim, kërkoshim e zbulu. Me zbëllu mundësi, kërkoshim për një jetë matë mija. Ku punësove ti? Ndërtim. Ndërtim. Në qëfar vendi? Në Athinë kam punu. Unë e kam pas jem në... Ndërtimin? Gdhenjën, si më thëmë. A, gdhenjën e gurëve, që është atërë? Gdhenjën e gurëve edhe matë punë. Umore, sa shkove ti. Sa vjetë nejtë atje? Atje kam një 3 vjetë. 3 vjetë. 3 vjetë. Pastaj u riktheve direkt në Shqipëri? U riktheva me mendimin mes më shku ma. 92-3-shin nejta pakon në Shqipëri dhe shkova dhe i herë. Shkove pra. E këtë rallë nejta ma gjatë? Me nejta ma shkurt, fatmirësisht. Dhe sa herë shkoshim, vishim me ide. Se shumë interesante kjo, ta japim si mesaj. Me thënë, kur vije, vije i karikum për bëtë i shkanë Shqipëri, e mësë më këthy matje. I frimzum. I frimzum. Edhe i plëtsum me ne i farë një hurje, përse në lidhe me punën, me biznesin, me... Edhe më thënë, hapje horizontin atje. Edhe vija me ide, me... Ese këte dumë t'ja urojmë edhe këtyre që po ikin sot. Që të shkojnë, t'a përvojnë, okej, por të këthejnë me motivet, të forta me energjit tjera këtu dhe me mend të tjera për ta bo këtë vend. Të shtis me mjaftë të ultimi i parë dhe më dash shkova dhe një herë. Kam nejma pak, mësova pak ma shumë, sëpse nuk ishe ma fillestar atje. Edhe u ktheva me ide, me dëshirë. Për të bo dishka? Për të bo dishka, për vetën, për familjen, për... Qëfar bane, kur erdhe? Në oborin e shpis kam... Sa ju një sharë, po fëjse... Sharguri? Sharguri. Dhe shpinë e kishe ku? Në Kodër. Në Kodër të planës? Në Kodër të Trenshit. Të Trenshit? A, po, Trenshit, po. Aty në borën e shpisë kam punu 2 vjetë. Aty e fillohë e biznesin, të u borë i shpisë? Aty më gjeti 97-a. Sepse, rallën tjetër kemi një profesor të ligjeve dhe ishte shumë një kuriozitet i pa ditur prej meje që italian kodin tregtar dhe kodin e familjes e kishin bashk. Pse, sepse biznesi fillon ke familja, fillon me familjen bashk. Shumë do me thanse. Dhe ti ke fillu biznesin në bordë shpis. Në bordë shpis. Kam punu disa... Pra ty jenë hapat e parë. Hapat e parë, 97-a ka gjithë të punu në bordë shpis. Edhe kishe një sharë guri dhe qëfar bëje? Si e nise? Unë punoja, bëja zhurë me sharë, i pjesë e madhe bëshin zhurë me automatikën. Dhe ishe... Ishte kaos vendin atë kohë. Flasim për vitet? 97. A, ti e fillove 97, në vitet më të bështjera. 97 ma heret, po 97 më gjeti në punë. Ti preje gurë, i bëje të bukur, i dekoroje, po kishte treg, i shisje? Po kishte. Fillon shitje? Kishin fillu, kishin fillu dhe në atë kohë. Ti i bëje si mësove në Greqi, apo fillove? Po, po, fillove në Greqi, se këtu kishim dhe nejtë atë ditë. Nuk i kishë ato ideje për para, pra di mësove ideje dhe atje si qartë bëje. E dhe 97-a ishte, po thuj se, ku di, me gjithë ata prapë njërzit kishin shpres, ne kishim humë, edhe unë si tjertë kishim humë një pjesë të kursimeve, por kishim shpres, kishim shumë shpres, prapë. Regjia ndërkohë që ne po flasim, po na shoqëron me pamje të produkteve tuaja të fabrikës biznesit, po pastaj do flasim edhe për hotelin e qytetit. Na u borri shtëpis,
Çfarë ndodhi mrapa? Si kalove? Nga u bori shtëpis në ato kohë ishin pothuajse duhet po donshim natën, ditën mungonte energjia elektrike. Imagjino me ato makina. Natën kishte energji? Natën kishte energji. Po bëjë zhurmë me lagjet. Po po ishte zhurmë mes lagjes. Edhe mendoj se ski, do të thënë, ajo punë natën edhe ditën ja lëshim montimit. Prisim gur natën. Prisje natën. Edhe ditën shkoshim me montim. Ne përfituam ndoshta se keni qenë çik larg nga fshati atje në Kodër, ndoshta s'keni bërë shumë zhurmë. Zhurmë kena bërë mjaft, po si sta zgjon. Po vëshim bëjë gjithë me Kalashnikova. Nuk e ngjoshin zhurmë të sharrave. Domethënë eci mirë ai start që fillove në shtëpi, dhe pastaj nuk e zënte më biznesin në borë shtëpisë dhe u zirove. Ishte prevoj. Kishim edhe një. Kjo është ndërmarrja aktuale apo janë punë që ke bërë? Janë punë ndryshme që ke bërë. Një showroom këtu në Tiranë është. Ah, okay. Janë punë që ke bërë. Ishte një prevoj dhe unë kishim një avantaj se të qenë herët nuk kishte edhe shumë konkurencë. Kjo më ndihmoi për me pas punë, po jo në sensin e zhvillimit. Do me thënë, idejët e biznesit i more në Greqi, ti ku punove për të tjerët? Idejët e biznesit i more atje. Do me thënë, mend i more atje, pastaj energjit në amplifiku në erë dhe... Atje më sova shumë gjana, me thënë drejten. Mm-hmm. Se dhe dalish nga zero. Nga fushat e bujësis, edhe të shkosh në Athinë, mm-hmm. Për mu ishte diferencë e madhe. Si. Okay. Aty më sova... Kur ishte viti që nuk e zente ma biznesin ta në bori shpis? Ishte viti i bumit, kur u zgjerove? Që më rrite pas taj ke fabrika? Se fabrika është e madhe, është disa hektarëshe. Po, kam rru një 2-3 herë vend. Si a, ke rru, si pas madhësis, se zente ma, ka lojshe këtë tjetra. Sepse pa, edhe... Na i thuj këto hapa se shumë transishu, për ti kuptu dhe ata që dur me u rritë nesë. Sepse para punë se... Në raport me vizionin, domethënë nuk e kishna fantazinë as zhvilluar se ku mund të mërrem. Okay. Unë e kishëm andër, për shumë të kishëm një shartë thjesht, i luqiduse. Mm-hmm. Edhe kishëm nej. Se, nej pretendim nej mas, pretendim mas, kemi ardhë, po, kemi qenë varë për pasi gjo, kishë një shartë thjesht, nej vegjil e thjesht një afton për tjetë mirë. Në raport me këto ide, për shumë, e ndje vetën se... Kam hecë edhe ma shumë se sa që e ndrojë. Me ndoshim më mm-hmm. në atë kohë. Me gjitha ta sa herë më ndërmarë në jodhtima, sa herë shëf se kam akolo, shumë për me mërrit tjerë, si më thamë. Pra dole nga obori dhe ku shkove? Në kena ranë në gjadë atëherë. As britet poshtë, në tresh flasim gjithë mund. Në tresh. Edhe bët një punishte. Një emisi për faqe të tokët, 98-a në ka gjithë aty. Mm-hmm. Ishe vetëm apo dhe me vlezë? Ne kena qenë një familje madhe, kena punu të gjithës bashku. Gjithës bashku? Kena qenë rrëth 15 veta bashkë që punu kena punu. E pastaj aty afër gjatës u zgjeru? Aty u zgjeru, sepse edhe puna... Çfarë produkte është bëjshë kryesisht? Kryesisht është gjashe, kështu punime dekorative. Dekorative? Dekorative, sepse edhe pagushin ma mija, mm-hmm. edhe aty gjeshen vetën ma mija, se mm-hmm. mund dukte sikur paka shumë punë kryuse, si më thënë, në lidhje me zanatin. Sa. Okay. Pastaj rritet pema e familjes. Tani, kur janë vitet e ekspansione që u ndatë se cili batë biznesin e vetë? Apo jeni bashkë akoma? Jo, si jeni bashkë? Kena vazhdu bashkë, sepse mm-hmm. e kishim ajo punë nuk bahi vetëm. Se ishte punë e rëndë, sigurisht. Ishte punë e rëndë, punë duri lëvizet. Gurin ku e merin, Viktor? Sigur, tregu. Në atë kohë mersh për punoshim me gurin e venit. Treshit, është i kao e zoshim ato mundësit, jo i vogël aty. Mundësit rrethanore, më sa ne tu zgjeru, kishim i zëtor edhe në Durrës, në Tiranë vishim e bleshim me zëtor, kishim e bleshim gurë të mbyllur. Pllaka marmeri, jo gurë të mbyllur, gurë të mbyllur kanar vonë. Ah, okay, okay. U do të kohë për këtë gurë të mbyllur. Pllaka që në të cilat ju punonit, pastaj i bleni dhe lart. Flasim deri në çfarë vitesh është punuat bashkë si grup, që nuk kishi kur ajo me bo se cili të vetën? Po, se pjesa dërmu se biznesi shqiptarë shumë ka fillu. Jerë me grupe familjare, ma ne dalë ka dalë duke u zgjeru, duke u zgjeru, amplifikoheshim. Ne kena punu gjithë bashkë dhe në vitin 2015. Dhe 2015. Pa, pas këti viti që ndodhi, bo se cili nërmarën të tuja? Pas ti, ne patëm fatë
fatmirësisht patën sa me nda, ndau se cili në për... Ishi praktikisht tre vlezër për jo? Praktikisht kena qenë tre, dhe më thane, jena dy vlezër, një nuk jetën ma. Po, ka qenë me ju dhe, dhe Nesti. Po, po. Se Nesti në kam njo, në rinin time. Kështu që keni punu të tre bashkë. Sot ti i e spustu nga treshi, i e spustu me një fabrikë shumë matë madhe se që kishe, ose sot jo, po që është në vitin 2015 apo 2016. Keni, ti ke dalë në breg të matit, në breg të lumen, ku ke një si përfaqe afer 4 hektar, 4 hektar fabrik, edhe pastaj vllau tjetër është në... Vllai vazhdan me punu aty ku... Në Tresh. Në Tresh. Po. Edhe ti e zgjeru në bregun e matit me artikuj tjerë, apo punoni paka shumë njësoj? Jo, mërëna lojt të asaj punit, ne vetëm se kena rritë prodhimin, kena ndryshu makinerit. Kush është ma i zotit e tje, apo Berti? Vlaj? Berti e vlaj nuk jetën. A Berti nuk jetën, Nesti jetën. Nesti jetën. Nga bova. Se me Berti kam qenë, me Berti kam qenë shok. Mirë se solën vëmendje. Me Berti kam qenë shok. Ai ka qenë... Se ai gjunte fort. Ka qenë edhe ma i zotit edhe ma... Fort edhe unë isha portier edhe ai gjunte fort. Edhe me Bertin kam qenë që të nga trova se u bo kota. Jo, ishte nga tre sekonshme, sepse ja vlen me kujtu unë, si vlaj vogël. Ti ke punu me Bertin disa vite? A Berti ka fillu? Jo, Berti nuk ka... Nuk arriti me punu me mërmeri? Nuk arriti, sepse kanë rrujet në 91. A shpejt kanë rrujet, Berti? Edhe, por ai ka qenë ma i zoti, ma i shkanë. Ai nga ka ma gjithët, sepse ishte edhe vlaj ma. Edhe kujtoj të shëndor, shënë gjithë shëndet, gjithë si top ka qenë. Edhe shumë i fuqishëm, lullë të futbol, shkëllqishëm, që në atë kohë. Ai ka qenë, po thuj se, të qenë se babën e kishën burë, ka te e kena pas si shtyllë në shpisë. Tani, Nesti ka nërmarin tjetër. Kush është ma i zoti tani, kush prodhon ma? Kërë është ma mje, është ma mje, po thë. Se dhe Nesti ka bo një hotel që në gjinë, e ka të gdhenur komplet me gurë. Kërë kam shkuj, kam pahe dite, ka bo si dhe për arti. Kena hinë kapitalizëm, edhe gjithë thore se unë jam majzoti. Jo, më knaqëm se kam shkuj disa herë edhe për eventë, ndryshme më kanë thirë. Iherë bile kemi qenë edhe bashkë, po e ka bo dhe për arti, e ka gdhenë. Edhe jashtë ato gurë, të mërme, edhe që i ka gdhenë, bukur shumë i ka bo. E tani, ti ke hoteli gjuetisë, normalisht jetë u bëtë njëtë në gja, po dhe ajo dora arti familjes është në të gjitha punë që ju bani. Sëpse edhe Nesti është zhjeru me hotelin që në gjinë, kurse ti nga mërmeri e zhjeru me hotelin e gjuhetis. Kena përzi, pak, po. Biznesi njëni ka hap tjetrin. Pa më varësi se këto janë dy biznese krejtë ndryshme, që ndërtimi ose fabrika, industria, a tjetër gja, e turizmi është tjetër gja. Dhe kjo është një sfid e jetës për ju. Po ti kalove në 2015-2016, kalove në fabrikën e re, pra përbane fabrikën e re, ndërsa të vjetër në majti Nesti, aty poshtë, në Tresh, dhe më thënë. Edhe paralel, të shi jeni bo, nështë të dy herë më të fuqishëm se keni qenë, sepse jenë bo dy fabrika. Pa më vërështë se keni konkurent, po konkurent është të mehet për para. Dhe më thënë, kjo fabrika që ti ndërtove në bregun e matës, rezën e tregtis, sa herë e amplifikojës, se në krasim me atë që kishë, ju kishë një rjetë tregtarë, që kene më rrideri diku. Tani, kjo e amplifikojë ma shumë, se kene arritë në tregë edhe për ta marë gurin nga largë, si që biseduam një ditë, por edhe për ta dërgu prodhimin të ujë, sa ma largë tjetë mundë. Kue ke tregun? Dhe kue ke furnizimin, të dyja, pa më zbulu sekretet, më zbulu sekretet profesionale. Ma tepër me kuptu dimensionet e punës. Kërësisht ne blejmë në vendet e linjës, sa aty e në dhe ma... dhe janë produktet ma të lira. Kërësisht? Bulgari, Macedoni... Blejmë i gurët e mdhej, ato që janë sa ato gurët e kalazat, ato të mdhej të fare? Blejmë blëshet e mdhej, ato i përpunoj. Tani i prisni, i gdheni, i bani në tregun jashtë. Po në Shqipëri ka? Në Shqipëri ka në Skrapar, ka disa vene, po kërësisht në Skrapar, për në Shqipëri. Ka gurët mirë Skrapari? Ka dhe Lezha, ka dhe Shkoda. Si ja kam një gjuhë i liri të thanë për gurin, për Rakin, po, po, për gurin, pas ka dhe gurët mirë Skrapari, okej, duzë Rakin e fort, ka dhe gurin e fort. Ka dhe gurin e mirë.
Super. Po me ishit ku? Ku e keni tregun? Me ishit përgjithsisht kena punu shumë. Kena ishit në Itali, kena ishit në Kosovë, shumë. Po. Edhe në Kosovë. Edhe në Itali? Në Shqipëri, po, edhe në Itali. Si punoni me punoni me kontrata faqgjata apo kazuale, domethënë çadali? Ne kena punu pothuajse kena punu me me klienta të rastishëm, kurse nuk është se bëni kontrata faqgjata. Po nga ju gjen, si ju gjen apo në internet sot? Po përgjithsisht kena punu me me klienta se me bazë johje, si më thon. Nuk është se edhe venin ku kena venin e punës nuk e kena shumë të të ekspozum, ati e vështirë menajet, vetëm se vinë me njohje, gjithësisht. Edhe ka funksionu shumë një. Po nesti ha maj fort në prodhim, apo në tregti? Nesti është në tregti maj fort. Maj fort në tregti? Maj fort si ti në tregti, se beska. Qësi, kështu ka funksionu, unë kam punu, a i ka tregti. A i ka tregtu? Po. Po tani i ka bëti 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 dyja? Punon veti, punon... A janë bëti dhjemt, që që kanë marë situatë në dorë ata. Super. Mirë, Viktor, më rritë ke fabrika e, si të thonë vendet dhe bregu matës, apo si e thunë? Plan. E planës, fabrika planës, që është breg lumi pashë. Breg lumi, pa. Edhe ka një panoramë spektakulare dhe aty. Pse shkove atje breg lumit? Ka logistikë matë mirë, ka pozicion? Jo. Për letësi rrugë, apo pse? Tu pas parasysh se ajo loj punë e do në hapsirë, banë shurëmë shumë. A. Për edhe mësë me bezdiskush, edhe mësë me bezdiskan e me ndomë që tjetë në periferi. Por, unë të qenë se i kam vizitu, pëthuse, shumë dërmarët të tiloj, e kam pasë ato janë jashtë qenëve të banimit. Edhe ku kanë qenë mrena, Italia, Greqia, ato i kanë spostu, i kanë qenë në periferi, si më thanë, lërgë vend banimeve. Edhe unë me ndova ma mirë, për të levizë, se për të levizë, mësë levizë, ma thashë, shkoj buzë lume. Aty, hapsirë, ujë. Logistika ma mirë, gjitha kushtet ma mirë. Përvesh rrugës. Okej, kujtum Bertin, që e përshnesim atje, ku e ka që zoti, kujtum Nestin, që është më punë aktiv gjithkohen. Unë du me folë pak edhe për Lizën, për bashkëshortën tana që së të ndahet asë njëherë, që është ashtë punëtore në të gjitha punë që bënti. Po ke fabrika mërmerit, sepse është ideja që gratë kë punë të rana e kanë dështirë. Po unë e shofë se së ndahet kur, ajo ma shumë është e lidhur ke fabrika atje, se ke hoteli mrava, po themi edhe për hoteli. Qëfar roli ka lujt Liza? Ajo, ka lujt roli në deri edhe në sharë ka prej vetë. Deri sharë prej vetë? Deri sharë të prej vetë. Ajo ka maj punën. Gratë e kanë maj Shqiprinë, thotë që ajupi. Burët në nëhije lozën, ku vendojnë pika që së bje nga gratë trojtë. Normalisht, ne si kemi lanë gratë vetëm, se kena punu vetë. Njësoj paralel, po dhe gratë kanë punu kratë për kratë me ne. Dë më thënë Liza, edhe në sharë gurit ka punu. Liza është, ndoshta, për mësë më thënë ma shumë, po gjysë ma punës. Gjysë ma punës. Imaginoj e qarë forë që ka. Të them një shemull të thjesht të ditë që kam fabrikat në remont për e energjisë, më thonë me i që një saldatori me i që i një ndimës, e po kërkon burën, i thashe, jo, qërën e këtë grunë atje. E qova të grunë me një mu saldatorit. Për dy java e gruja filloj me saldu vetë. Sot është saldatore e gruja të fabrika ime. I kam që një ndimës atje asaj tani. Kështu që nuk befasohem fare që më thu që Liza ka bot në gjitha punë dhe ranë vështira në fabrikë, edhe jetën e ka vëtë pasionin e jetës ma shumë plidhur me fabrikën, sepse atje është rritë, atje është ba dikushi biznesi ju i familje ju. 30 vite. 30 vite, po fëshem. Me ty e fabrikën. Që nuk është marrë vetëm me letrat, por është marrë me repartet, është marrë me defektet, me sharrat, me gjithë procesin e prodhimit, që është një punë absolutisht shumë e rëndë. E vështirë për të ba. Ate kena letra pak, letra pak e punë shumë. E punë shumë. Letra pak e punë shumë. Kam përnesi kur ju shofë, realisht, sepse vetëm kështu mund të funksionoj, mund të arjetë suksesi vetëm kështu. Okej, Viktor, është një gja komplet tjetër industria e ndërtimit. Paka shumë aty bëj pjesë edhe unë ke bizneset e para. Më thënë, në e qeramikës e jutë gurit. Pas taj, bum, në gjumë se Viktor Jushi bleu hotelin e Gjutis në Lezhë. Hoteli Gjutis në Lezhë, për ata që e kanë pas njohër në
në komunizëm, ka qenë Ishvila e Konteçanos, pastaj e Enverit, pastaj e gjithë udhëheqës, pastaj e gjithë organizatave të atëhershme të Bashkimit Profesional të Frontit, gjithë atje bëheshin aktivitete. Pastaj erdhi koha e demokracisë dhe anarkisë, sa ish pronar, që në fakt ishin, po, sepse Konteçana e ka pas bledhë rrugën nga ura ceni dhe në hotel kam një gjuhë. Po, dole sa ish pronare, u këthyn stal lopsh, gjitha jo bukuri, gjitha event që ishte për para, qender eventeve të asaj kohë, u këthyn stal lopsh, dhe ti e gjithë të gërmau, de fakt. Si që koj menja me marë, dhe qa bëne me te? Të shi, ideja e për hotelin e gjëtis nuk ka qene imi, më fakt, ka qene idealit. A i qysh në gjimnaz, e ka pas që ka qenë në shkollë në Lezë, shkote, e vizitote dhe kishte pasion. Ai shkoi në shkollë për arkitektur, edhe atë vend e lidhi me pasionin me punën e vetë. Dhe ka qenë ideja ti, ne si prind, nuk e më përkraham, nuk është se ka qenë ideja jo, në më fakt, ideja ka qenë ati, ne e përkrahëm në kuptimin që pse ne e kishim edhe, si më thënë, në kohën tonë e kishna si një mollë të ndaluar atë. Ndoshta... Ti s'ke qenë kërku asi herë për para? Jo, sa ishëm fëmi, shkoshim. Por me fërkën tu e kishim, të thuj se... Do me thënë, ideja për ta marrë i lindi djalit. Djalit. Aji e kishte edhe nga pikpamja e profesionit vetë, e shifte si... Djalik, ka marru për arkitektur. Ka marru për arkitektur. Nuk e di, roli i ti për para hotelit nuk eksista në për nërmare, sepse ka qenë student. Jo, aji shysh fëmi, vite në animote, ka qenë... A që fëmi erë, vite nërmarje dhe mere me nishka? Bile, ato ume që ishin të mjellun atje, ne i kanë mjellë fëmit. A kuptaj? Sepse... Ishte një mënyrë me ullim me punën. Ju e edukut me punën që në fillim. Me punën dhe aty në jurim. Nga i lindi ideja hotelit, si pas te, nga e mori këtë punëto, sepse është zanat tjetër, sepse aja është arkitekt. Hoteli është turizm, është arkitekt. Po njërë, pasionja ti, edhe sot e kësoj dita është me ndërtu. A? Nuk është... A i ka mendu, ja se kur ta marrën këte, do t'ari konstruktoj. Ne i kishim... paka shumë një brigadë punëtorë që tisa punime, shumicën e punime mund t'i bëshim vetë, pëse ishin me kosto shumë, edhe e shfridzum mundësi që kishim me grupet e punës, me shokët e punës. Mirë, Viktor, po, ishë problemi se jam afru dhe unë i herë hoteli gjuhetis, sepse e rëtaku im kisha një rëtak italian edhe e këpat merak për tablej. Mirë, po, ne na e majten flasim për vitet 95-96, na e matim 500.000 dolar. Edhe vetëm nërtecën e jo trollin. Edhe të pa trollin e se blejim, s'na intereson e qau. Pra ishi qmimi astronomik ishi lartë, në atë kohë, edhe pa trollin. Edhe pastaj ne humbëm interesin. Edhe u këthyn gërmavë, praktikisht i e ke gjetë gërmavë, Viktor, apo jo? Po thuj se, 90%. Cia bërna dhe që more vesh me pronartë, me shtetin, sepse ishin dy qeshtjet? Të shi, atyho ishte pronë e dëshëqes. Dëshëqes, kush është drejtoria? Shërbime qeveritare. Qeveritare. Djali me durim dhe me vullnet arriti me bërë 32 firma të ish pronarëve që kanë pronë si të rollit për me bërë një kontrat para blerje. Okej. Dhe ish pronarët janë proces me shtetin. Ne kena bërë kontratët me ish pronarët që për para blerje. Fiksu qmimin, keni bërë kontratët e premtim shqitjes, që në momentin që ata janë okej, në fazën e blerjes, ju automatikisht jeni blerësi. Edhe kjo ka dhënë të drejtën për me vazhdu investimin. E kuptoj, po pse vënohat kjo, apo thuj, një proces? Po, ishë për nërtë, i kanë që qeshtën, i kanë fitu dy shkallët e gjysorit, ato hala janë, i ka shku bashkisë për privatizim, ato presim. Ne presim... Dhe nërtesa, bëhet fjallë dhe një. Bëhet fjallë për objektin. Sepse ishë pronarë kanë drejten për të mbjetë, po. Kanë drejten për të mbjetë, po. Të qënë se vlera trullit e kalon, lirë në objektit. E kutaj, sepse kjo ka qenë edhe ngerë që i privatizimit edhe i rënimit ati hotelin, në fakt. Kjo ka qenë edhe ajo shkaku. Kështu që ju keni zgjidhë, me ndojnë në mënyrë të zgjuar dhe të menqur, kështu që keni nëzjerë
atë gërmal nga jo kalapsi patra. Por, pas kësaj që ju keni bë, nga ana juridike, ju keni fillu aty një transformim rrënjësor, sepse që bë gërmal, unë e di se që kam qenë që bë gërmal. Keni fillu një transformim rrënjësor të asaj ndërtese. Cilat janë punët që realisht keni bë këto vite? Se u bën, sa vjet u bën që e ke marrë ti administrimin? Si pesti vit. I pesti. Cila ishte fronti i parë i punëve që ju morët në dorë, duke pas situatë që ishte? Fronti i parë i punës ka qenë rendetimi i qative dhe i, sepse të qenë objekti drasa, ata kanë pas kalu gjithë kërë amortizuar. Gjithë kalë, ishin kalë për gjithë të amortizuar. Gjithë të amortizuar. Puna dytë ka qenë me, ka qenë një knet, për rreth ka qenë një këthy një moqeli, ishte lumi, ishte lumi. E pistë komplet ka qenë këthy. Edhe kena bëj një pastrim që bëja gjime kosta ka qenë. Sot nështë ta nuk shifet, po shifet i pasër e njëri ju mendojnë se ka qenë gjithmonë ashtu. Jo, s'ka qenë ashtu, unë e majmë në shumë. Pastaj, me pasionin e djalit, me pasionin e djalit, edhe me mbështetjen tuaj, atje ka, është kthyer në këtë perë që shifet, që janë rekonstruktuar të gjitha lulishtet, të gjitha sallat, plus mobilimit, është investu jashtë në të gjitha që ka shofi me sy, por janë bë pastaj pishina që s'kanë qenë kur, janë bë bare, dhe ajo që më pëlqen ma shumë se gjitha është sala e xhamit e eventeve. Ajo që u jep kënaqësi gjithë njerëzve që bajnë eventet familjare, që bëjnë dasmat, është e veçantë në Shqipëri. Është ideja djalit ajo? Po. A ma kujtoni emrin se kam harruar? Aleksandër. Aleksandër Jushi. Aleksandër Jushi. Arkitekti i sallës së eventeve. Është unikale në Shqipëri. Është mbasë s'është vetëm, po për mua unë s'kisha parë ndonjëherë që të bëhet një sallë xhami me një akustik të tillë. Me një hapësirë të tillë që janë 4-500 vjetë zënë brenda, ku je edhe brenda, je edhe jashtë, i ke pemë të rreth e përqark. Për mua është një kënaqësi, është një gjë e rrallë. A i ka ra pikës djali, i ka qëllu me atë ide? Ndoshta ajo ka qenë goditja, dhe më thënë që ka qenë goditje pozitive, si më thënë, në aspektin e, sepse ishte diçka e veçantë. Sot mund të bëhen shumë më të mira, mund të bëhen edhe më luksoze, më ashtu, por si ishte... Si gjetje? Si gjetje ishte diçka e re. Dhe ideja ishte po e ati. Edhe realizove pa frikë, Vitore, mbështetje nga financiare. Pa të frikë, në vësim se nuk ashtim për njëmi vogël financiarë. Po të kishim frikë... Po shohim dhe pajtonet, se ku i ka gjetë dhe pajtonet. Po të kishim frikë, s'kishim shku hisë aty. Edhe ke shtru gjitha rrugët me rasta guri, me mermeri, ke bëllë luks të gjitha. Edhe parkimun e kam pakë të radhën e mrapa që e kishe bëllë me rasta guri për smarikët. Ja, ku është ajo sala. Këtu janë pishinat me baret brënda që s'kanë qenë, s'kanë egzitu dhe atjenë s'fond është sala. Ja dhe pishinat brënda që ti merita dhe djali që është arkitekt dhe që ka rujt fizionomin e gjithë nërtesë, dhe nuk ka bo gjona të tila që bindesh. Kjo është sala që zbukurohet për gjdo natë, për gjdo event, brënda duke të sikur je jashtë, për në fakti e brënda gjamit. Dhe kishe fjallin? E kishen fjallin se edhe aj ka këmgull shumë. Se të thash, a pa të frikë të financosh, ti ishte pytja. Salën, bëthem, se nuk është një për njëmi vogës, e një dhe strukturë medalike dhe gjamë. Pasioni, ose, që më thënë, shefi hakum lëte thërta, ka herë. I thu, okej, thot djallit, babë, do të bëjmë këtë salën e gjamit, sepse do bëjmë dasë më këtu. Po, ti, i thu, po sa lek, bon, 100 milion. E, po nuk e... Verbrisht, thu, okej, hajta bëjmë. Jo, nuk... Si e keni zhjo? Nuk e kena mendu ka gjatë, se zdo kërkishëm hy. Po, iniciativa, gudzim, është ka i herit. Ide të djallit ty të bindit, dhe më thënë ti rinindo me ndjek. Po, të kërë, jo, paka shumë me ndojmë një loj, dhe më thënë, kena ide të përbashtë. Dhe më thënë, për i herë, orientohesh një ide që thonë. Po, fillimin i ka pas ide e naj për gjamin, apë të, sepse nuk ishte, po nuk ishte një gjo që më t'i lindi gjithkuja, jo. Ideja salës gjamit, kanë shumë që kanë ambjente, po se i kalin kërkuj. Po, unë kam meritën se sa kam pengu. Pa pra, prendo them që...
sepse mund të thojë, o, kushton shumë, nuk e bëjmë dot, kush e di, zgjë kush më na hyn brenda, se sallë xhami bjen dielli për shembull, por në fakt ka rezultuar që është jashtëzakonisht e suksesshme dhe njerëzit kanë qejf atje me bodasma. Ti s'ke pas me sa kam marrë vesh, s'ke pas mundësi, i ke bodë nga 2 ditë dasmat këtë sezon apo jo, edhe vit, edhe vjet. Po, ka qenë e veçantë ka qenë se aty po vinë njerëzit nga larg për dasmë. U duket si diçka e veçantë. E veçantë edhe po vinë nga larg. Nga ku? Nga larg, për shumë nga Kosova. Edhe nga Kosova vinë aty. Emigrantët që vinë nga jashtë, nga Tirana, nga Durrësi. Po thuaj se vetëm lezhan, domethënë. Po thuaj se lezhan pak. Është bërë sallë ndërkombëtare, domethënë. Po, ka çfarë disi? Sepse ne kur ishim me sportin, këtej kishim qendrën e grumbullimit para ndeshjeve zyrtare, hotelin e gjutisë. Bili shpeshherë dhe ekipet kundërshtare aty fleni. Dhe ka pas disa dhoma, një kat që ishte kati zero që ishin plot me dhoma. Tani ato dhoma me këto eventi që bëni ju, më dëme e zdalin as i gjo. Çfarë plani keni? Si do e bëni? Fjetjen, si do e zgjeroni? Aty kena plani më i mirë është për mos më ndërthu. S'ke qefë me rëndu. Se aja mbjend po të ngarkohet. Gjelbrimin dhe kopshtin, nuk ke qefë me rëndu me ndërtesa. Po si le a bësh? Ka ku duket kërkesat më dhaja për fjetje? Po, kena me ndu me marrë në periferi. Si përfaqe në periferi edhe me ba objektet si shkojnë sinkron me këto drunit nëse me apliku për leje, konfirmë. Ose me gurin e glendur si qënë këto. Do është ta gur jo, se ngarkohet ambienti, ngarkohet, sepse së është ma duhet të ruj i njëti stil. Po? Po, jo, ma e nasaj si përfaqe. Aty së mund, po t'i shtë rizhjan për ishet, po t'i hesh rizhjan për ishet. Aty është dhe qysh në atë kohë ka qenë e mendu, me si përfaqe. Okay. Pra do zgjeroheni me fjetin në periferi, për mos më rëndu. Do ni merru i kopshti kështu gjelbër, është prallor, fa keni drejt absolutisht. Shi se keni pasuruar dhe parkun e makinave të vjetra, dhe që kanë njerëz shumë qejf krahas pajtonit. Domethën parku do ruhet, s'do prek. Absolutisht. Përkundrazi ju e keni gjelbëruar akoma më shumë, e keni pasuruar. Ajo është vlera e vendit. Por një ditë na ka qellu me kryeministrin kemi qenë në një vend të Ministrisë së Turizmit, më duket, që u bë aty te ju. Dhe kërkesa e djalit ishte se si me lidh hotelin me lagunën dhe me detin. Dhe pati një rezistencë nga drejtoria e bujqësisë që nuk mund të bëhet sepse është poshtë nivelit detit edhe na vjen laguna edhe na mbyt në ujë. Ky plan vazhdon me qenë ëndër e djalit, do të thënë ka dëshirë me lidh me lagunën se s'ban me përmes atij sistemi të portave që kanë që me disnivele mbylli porta pi port apo si e ka dame ky se ti do e ndjekësh me siguri çado që thot ai. Kështu që si e ka dame në djali, ashtu e vramen për me realizuat ide apo si e ka? Aty ka pas kalu rrjedha natyrale e lumit, i degëzimi i lumit drin. Domethënë vetë natyra aty domethënë e ka pa ka pas një rrjedh natyrshme që e pastrote atë pjesë. Mirë po, me bonifikimin e tokave ndryshoi sistemi. Po, fush e gjithë. Po si mjafton një vepër inxhinierike, domethënë një projekt inxhinierik jo shumë i komplikuar që e lidh ka marr një përsi për një studio. Ëh. Çfarë bën? E ka bën, e kanë gatshëm me parashit për lejë. Për momentin ka ngecë, sepse janë tre institucione që janë përgjese për... Do të pyesë edhe për... ...ndëryrë, aty është Ministria Bujqësisë që ka të bëjë me sistemin e kullimit, është Ministria Turizmit, edhe na qenë ka dhe një, se shë e thokë, një borda, institut i digave, nuk e di. A, po, sepse duhet digë. Po, qartë. Po, këte një... Me sa di, kam informacion, ti e ke pasuru resortin aty edhe me një ferm për rritin e fazanit. A e ke fermën? A e ke zgjeru? Po, ferma është. Se fazani ka qenë rrit në atë zonë, ka qenë një nërmarje shtetrore për para, që kryu një tradit. Ti ke bëhë tatën tani? Ka qenë edhe shpend autokton, që më thënë aty i fazanit. A, ka qenë edhe... Edhe... E me ndumë si dishka të veçantë, me sheshu gjithë e kontrekt, me ndumë ta kemi atë.
E ke, do më thënë. E kena, e kena vazhdim. A keni... Me gjithë se me kosto del jashtë, me se që gjithë shpendi jegër edhe... Me kosto për të mbajt? E kena maj ma shumë për, për si më thënë, për... Si produkti veçanë? Si gjënë veçanë. Kuptoj. Do më thënë, e keni aty afër, ku ljubon? Përveç fazanit, a ka shpend tjerë që për t'ibon? E kena rrëm 2.000 kërë. 2.000 kërë fazana? Po, rrëm 2.000 kërë. Dere që ka e ma, Po tjerë... Po janë fazana, nuk... Po tjerë shpend? Jo, jo, vetëm fazana. Vetëm fazanit, sepse është i veçantë. Okej, ne... Kur flasim për hotelin e gjotis, për... Për... Sa restorante janë aty? Aty janë tre sala restorante, shumë. Një kompleks salat. Po, aty janë... Jo, bashkë me kompleksin e pishina bëhen 4. Po, aty janë dy salat e vjetra që kanë qenë egzistuse. Dy salat e vjetra egzistuse. Po, edhe sala e gjamit kjo që është... është një bar që është, ka qenë laventeri dhe për shtatë. Okej. Okay. Kur marove rekonstruksionin, pastaj unë gjallë interesi gjithë për hotelin e gjotis edhe u ripopullu me turist. Edhe ju sigurisht jep knajsi se investimet nuk ju shkojnë dëmë. Po kam një gju që ka qenë kryeministri një herë ju ka kërku me e quke ish apartamenti i Konteçanos edhe nuk e di ashtë e vërtetë, pastaj do më thushti. E ka gjetë një pikturë kineze, më duket mbarmuar, ta ka gjymë tokë, është e vërtetë. Jo, s'ka pas nevojë me gjymë tokë, por kur e shef shtrem, kuptova se a nuk e ka gjymë tokë, ta ka pa shtrem. Ja, e të ka thënë hiç? Me një. Jo, e di pse po të pyes. Pavarësisht batutës të kryeministit, sepse ai është i kësaj fushë, fakti ka shije të holl për këtë. Pa ju bëzër veliqë, sepse ne kemi pas kohë me kritiku. Po, ajo që unë desha me ditë, a keni pas mundësi me gjithë në objekt nga të vjetra që kanë qenë, nga të pikturat, nga të objektet e vjetra që kanë qenë pjesë e redimit, ose të konë të viles konë të qanë, ose dhe të viles në Verogjës, pëse ka qenë edhe apartamentin në Verogjës aty, ajo pjesë shtesë. Objektet që janë çdo në kohën që ishte ajo anarkia, apo arritet me gjithë në gjë, apo përmes fotografive kene arritë të riktheni në i gjonë originalitet. Ato italianët edhe mobilimin e kanë pas bo me projekt. Sigurisht. Edhe projektim mobilimin. Edhe djali ka gjithë ato projektet e mobilimit dhe është mundu që objektet që janë fut të tjenë identike ose të parafërta me original. Dhe më thonë që mobile janë fut. Super. Atë desha prap një gjë tjetër, që ti ke kalu nga fusha, ke qenë tu premër mirë. E tani duhet marr me prej djathi dhe me prej mishin, edhe kalon në një sferë tjetër. Si ja bën ose si ja bani për gastronominë, sepse Lezhë ka marr famë që është treva ose qyteti i gastronomisë. Është në kampionet e vendit. Ju e shifni se keni mërrit me ba më të miren, apo jeni duke u rrit, apo pëndesh një vështirësi, dhe guzhina kam fjallin gjithmonë. Si e keni zgjidhë, sepse nuk është e letë, duke qenë se i kam edhe vetë, biznesi, nuk është e letë, të kalosh nga prodhimi industrial, të kalosh këtë turizmi, pas taj të merësh sidomos me guzhines, sidomos pjesa guzhines, e kur këtë bëshme një konkurencë shumë të madhe në Lezhë, Lezha, po them ka marë famë që është qyteti i gastronomisë, dhe ka restorante jashtëzakonisht mira gjithandej, si të peshkut, si të mishit. Pra, si ja bani ju për guzhinën, se ti ke eventet njëri mas tjetërit në vera, është një fluks i jashtë zakonë që në pune. Si ja bani, si e keni stafin, e keni stabil, ku e keni gjetë, si ja bani për mas me ju ikë, sepse është edhe për fenomeni ikeve. Të si ne, jene përpjek me gjetë matë mirtë. Edhe sigurisht se matë mirtë, sigurisht kanë kosto. Por nuk jenë në kufizuke. Me sa di marrin rroga si jashtë, apo jo? Ska në ashtuje me hikma? Ja, absolutisht, i jena përpjek. Edhe i kena nda evenimentet e dasma funksionojnë vete, me staff në vete. Restoranti e hoteli funksionojnë me staff. Por kur s'ka evenimente, si a boni me atë staff? E kena organizu me sezonale. Nuk është kërësisht ato banë verë, gjatë mujve verës. Ndërsa staff i restorantit, edhe i hotelin është në vete. E kuptaj. Viktor, kanë kalu 20 minuta që kur jena njës pa uni, se më the, një orë do flasim ka gjatë, kështë që pjesa parë e bisedës tonë maron këtu. Pas një pauzë të shkurtër publicitare,
rikthehemi përsëri te biseda me Viktor Jushin, një nga shokët dhe punëtorët e mëdhej të biznesit shqiptar, pronar i fabrikës së mërmereve Arpeg Stone në plan të Lezhës dhe mbi gjitha për atë që të gjithë kanë qef ta provojnë, edhe ato që s'kanë qenë, por mbi gjithë ato që kanë qenë ta riprovojnë disa herë. Pronari kompleksit më turistik modern, jashtëzakonshëm që është një nga resortet më të bukura të Shqipërisë, hoteli i gjuetisë në Lezhë. Pas pak rikthehemi. Të nderuar shikues, rikthehemi me Viktor Jushin të pjesa e dytë e emisionit tonë Zëri i Biznesit, për dëgjuar zërin e një biznesmeni të jashtëzakonshëm, punëtor edhe të një miku të madh tonin në të dy fushat të sipërmarrjes shqiptare, industrisë, ndërtimit dhe të turizmit. E kjo e dyta po bën një emër të jashtëzakonshëm shumë të shpejt, sepse du ta themi, Viktor, pak ke përfitu nga fakti që hoteli Gjuhëtisë ishte e njohur, dhe pikrisht ajo bingo që ke godit ti, që sa rritën tjerët, edhe për kompleksivitetin e problematikës sociale që kishte, por ti, së bashku me hotelin e Gjuhëtisë, që një emër e kishte, i ke ra pikës, sepse pikrisht atë emër, ti po e ringredhi herë, po e ringjall, sepse ishte shurë, realisht. Kishe fillu më uharu se ekziston e hoteli. Ti e ringritën kam dhe meriton lavdrimet më të mdhaja, sepse dhe ke risku në kaos problematike sociale që kishte. Ta një të marrësh kuraje, të bësh investime dhe tila, ta rikthesh e të afrosh publikut, të afrosh njerëzve, shqiptarve, nga të gjithë trevat e Shqipërisë, për të kalu momentet më të zuar tjetës tyne, të tyre po flasim. Unë kam qef pak gëgrishtet, zdu me i harru, ka jere i bajka stilet a përbashtesa atare, kam qef mi heq. Po, e ke këthy në një parajs, ashtu si që meriton e vend. Pytja që du me të banë të radhës tani, në gjithë të punë që ke banë, ke fillu nga u bori, pas taj ke kalu të biznesi, të fabrika, ose fabriketa e vogël, buzë gjadës, ke zbrit nga kodra, ku kishe u borin, e ke fillu punishtin e parë, pas taj ke banë një nërmare pak më të madhe, buzë gjadës me vlezër, pastaj asa jo nërmare nuk i zinte ma dimensionet e vlezërve të familjes, e kështu që vlau vazhdoj aty në tresh ku ishi, ndërsa ju bëndë nërmare në tjetër në plan, duke e zgjeru biznesin me punë të tjera. Kështu që pastaj vazhdove me hotelin Gjuhëtisë, në qovë se do t'i rikthehesh nga e para, sot me fillu nga viti të zero. Do bëhet një të gjona, se ti më the pak për para që kam bëhet qik ma shumë se kam mendu. Do bëhet një të gjona, apo do kishe ndru dek, do kishe ndru sektor, do kishe investu të tërkun. Si me ndonë? Unë me ndoj se kam bëhet ma shumë se kishe mendu, por jam shumë mrapa me sa duhet ba. Po, edhe unë themë, kam bërë shumë atje përse që kisha me ndu. Po, cilin e ke ma me pasion? Cilin, me shenë të ve fillu sot, do kisha fillu këte, po këte tjetër një. Pasion është zanati jem, zanati Guri Vensit. Guri. Bile aty është, si me thënë, është nana dhe këty në punëve tjera, si me thënë. A i ka qenë... Do me thënë, fabrikat e Guri ty të rejsh ma shumë se sa pjesa e hotelit. Ajo ka qenë... Edhe sot ti i dedikon ko ma shumë fabrikës atjes e sa hotelit. Tjetër, ajo është, se më thënë, është borimi kryesor i tarëve tonë, aja është aja punë. Ke hoteli është ma shumë Aleksandri, e? Ke hoteli është Aleksandri, aty ma shumë. Hoteli është, dhe rinë tash, vetëm që ka qenë, po thuj se konsumator, si më thënë. Vetëm që ka konsumu, sepse... Ako me s'ka fillu me dhënë? Ka fillu me dhënë, diska sigurisht, po. Dhe puna kryesore është të Guri. Po, edhe të Guri, në fillim keni investu, pavarësisht se keni rrit nga dalë nga dalë. Po, u bënë 30 vite, u bënë 30 vite. Kjo që ajo është konsolidu, tani, ajo vetëm... Shumë ka... Shumë. Do me thënë, do vazhdoje të qëndroje të fabrika, me thënë, vazhdojnë që pjesën matë madhe të kohës tate e shpenzonë, dhe të energjive e shpenzonë ke fabrika.
Bashkë me Lizën, të dy bashkë. Të si me një është këtë favorita. Apo ke nda Lizën e ke qukë hotel? Liza ka një aty ke guri. Te guri Liza ma shumë. Liza... Si nda e fabrikës. Po, ndërsa unë ka vite që rri aty ke hoteli. Përshka ka edhe të volumet të punimeve si i ndjekim në afër. Punimet në shtimë. E ti e dytë rruma ne i këtej. Sistemi me regullime. Kurse me administrimin merë ma shumë Aleksandri. Me Aleksandri, aji është administrator aty. Ok. Ligjor, si me thamë, babën e ka ndimës. E kupto, shumë organizimi bukur. Përveç që ju të treve, keni të tjerë që ke qëtë i përmenesh që moralisht i ke shtyllat forta? Ashtë edhe vajze, vajza ime, ashtë me vogël se Aleksandri, po edhe ajo ka marru për arkitektur. Edhe vajze arkitekt? Po, edhe ajo është arkitekt. Si ka emri vajze? Ajo Antonella Jushi. Antonella, edhe ajo bashkë me Aleksandrin, ati i ketë të dy aty. Po, thuj se plëtsojnë, nimojnë një një tjetëri. Janë të dytë martu, unë jam bërë dy herëgjysh, djalim ka bërë dy herëgjysh. Shësi... Me qëfarë? Djale vajzë. Djale vajzë. Dy herëgjysh. Dhe sa janë bërë? Vezër janë. Vezër janë, po. Dhe unë i kam larkë, se dhe unë jam bërë gjysh. Po i kam qikla, jam bërë tri herëgjysh, po të japin të nësi tjerë zakonshme. Nuk e bestorin, në fakt. Po kisha dy gjutë tjerë që të japin të nësi, të japin energji që ti shef vetë vetë nduke vazhdu. Ajo që ne lamë këtë jetë është, ajo që kryojmë, po dhe shpirti jonë që të rashigohet të njipët të mbesat, mraba. Okej, tani me the që ke një plan për të zgjeru, sidomos së fjetjen, shtretrit në periferi, me shku në periferi, plani tjetër është për të përpjek për të lidhë me lagunën dhe me detin hotelin. Tjetër, plan a ka aty? Aty ka një plan zhvillimit e kena bana, që du të në hapë mas hapi. Që konsiston në qëfar? Që konsiston në përfundimin e sistemimin e këtyre ambjenteve që janë egzistuse, dhe me zgjeru si përfaqen e pyllit, do shta dhe tishtë e gjaja ma, që të qenë se edhe toka është inproduktive. Po me fabriken e mërmeri, qarë plan e shke? Fabrika mërmerit ka, si ka emergjente, ka instalimin e paneleve elektrike që e shofim si emergjensë. Sëpse ke konsumë të madhe dhe ti? Kena konsumë të madhe dhe e shofim si... Absolutisht po. Okej, ne kemi bo 3 ditë në këte emision me biznesin që në pjesën e parë ne du në flasim për biznesmenin dhe për punë të ti. Pa u mburë, se ne sjenë duke më mburë jemi të tregu thjesht kush jemi dhe qëfar kemi bërë që njërëzit në njohen, sepse mendonë politika, mendonë se ata i bajnë punët, në fakt, këtu në këte emision du më tregojmë që jo, politika është shumë largë nesh përse për këtë punëve, punët në këte vend i banë biznesi dhe punojnë si tanë, stafe tona, këtë njerëz e mbajnë këtë vend, e kanë silë këtu ku ashtë, e në qësa është bërë një gjo keqë është bërë për fajtë politikës. Dhe këta e mbajnë vendin, këta e mbajnë njërzin punë, këta e bëjnë produktit që qërorë, gjitha prodhimet i banë biznesi dhe jo politika. Po fatkesisht, pjesën më të madhe biznesit nuk i njeh kush, edhe asë punojzve ta. Po sidomos biznesit aty një që vërtet i kanë ngritë të nërmare, këto si përmare, ato që mbajnë ekonominë e vendit, nuk i njeh njeri. Dhe me ndohet se s'din flasin, jo ata që din punojnë, din flasin shumë mirë, po nuk ebë kush mundësi. E qëllimi i këti emisioni është që kolegët tanë të vinë këtu si shpityre dhe të flasin, sa herë dunë dhe për qëfar do teme. Dhe ne, në pjesën e dy, dunë të flasim pastaj edhe për temat e tjera, dunë të flasim për politiken, dunë të flasim për situatën që kemi sot, dunë të flasim për panele djelore që kemi problem të malë, energjin, naftën, gjitha këto probleme që janë jetike, të cilat realisht pogodasin gjithë ekonomin botërore. Pra ndaj, bota, po dhe Shqipëria, pjesë e botës është dhe Evropës, po kalujnë krizat një pasnjeshme, kemi kalu pandemin, kemi kalu tërmetin, tani ka arë kriza energjisë dhe e naftës si pasoj e luftës që është përteu a idioti i rusë atje. Si për i përbalojmë, Viktore, si me ndonë se do dalim nga kjo? Flasë si për i përbalojmë ke bizneset tuja, a e po e ndjeni krizën energjisë, sa e në rritë kostot, nafta, dhe problemi tjetër që kemi tani i ketë masive të trive, a janë reale, a duhet i ketë nga ky ven,
a duhet kemi frikë se ti po thu, shikoj se kemi paga të larta, guzhina, po dhe kamarierat dhe banakierat kemi shku ke paga të larta, nuk është më ndoshta arsye për tik nga ky vend. Pra çfarë po ndodh Viktor? Si do të, si po e përballojmë këto kriza? Çfarë po ndodh? Si mendojmë se do dalim prej kësaj? Lirshëm, si që mendon ti. Do thënë, ke bizneset e tuaja si po e ndjen këtë? Çfarë po ndodh këtë ke ti me kostot? E thamë në fillim se kena kërku Shqipërinë kena kërku si gjithë Evropa. Ishte po, sigurisht. Ka që në anë rëgjit dhe. E kërkuishim në shesh. E dumë. Për i tjerëve. Për i tjerëve. Për kush me anë. Dhe të bëjmë vetë. Por, por jom, për 30 vitet e kanë tregu se vetëm vetë mund të bëjmë. Fiks. Çdo njeri po rregulloj shpinën e vet, po rregulloj pronën e vet si Evropa, ka bën Shqipërinë si Evropa. Fiks. Ka bën një pjesë të Shqipërisë si Evropa. Kush i bën ndërmarrje tuaj, i bën vet. Ka bën një pjesë të Shqipërisë. Edhe secili vetë bën bën Shqipërinë. Po ne ne po po thuj se po mysim po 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 mysim vetëm me propagandën që vetë bëjmë. Propagandën e keqe? E keqe që vetë ky vend zbahet. Mhm. Ky vend as ka për të bën, ndërkohë që shkojnë në Francën, në Berlinë, si e kanë gati atje, sigurisht është pa lehtë me jetu. Po, dignitet... Unë nuk e besoj se e ka, unë vi prej e ne, kam, kam qenë 20 vjetë, normalisht kam qenë si biznesmen, kam qenë si punëtor, edhe kam pas nërmarët e mija, edhe i kam ala, unë nështë gaboj kur flasë për punëtor, por unë kam pa, kam punësu dhe shqiptarë ndej, kam pa dhe të tjerë, nuk ashtë fush me lullë ndej. Është absolutisht e vështirë. Këtu para jush ka qenë një kolegi joni që ka vujt edhe, edhe si ju kur keni dalë për male për me kalu në Greqi për me, me fitu bukën edhe edhe ai na kujtoi të njëjtën gjallë dhe nuk ka se ka ndryshuar shumë gjallë sot. Në qoftë se s'ke diken atje që të pret me kontratë punën dorë ose me i shtëpi gati që ta ndash me ty, nuk e din se ku shkon më zotë, njësoj si përpara është. Edhe ndoshta edhe më vështirë sot. Kështu që ajo që themon, këto ikjet që po ndodhin tani ka një arsye të thellë që po ikin apo janë viktime një trafiku ose viktime një propagande që po bëhet. Sepse ne nga ana tjetër po çajm se s'keni punojnë këtej. Po ata po ikin. Nga ana tjetër ne po themi po i rrisim rrogat për ditë sepse kjo është detyra jonë, jemi detyruar për me balancu problemin. Pra a ka një arsye të thellë që duhet ikin këta njerëz? Po, e drejta njeriu për jetë më të mirë është e lishme, është legjitime. Por e drejtë nuk është mua ku gjithë jetën e për çdo gjë. Me kërku probleme, me kërku këtë tjerë. Mm-hmm. Ndoshta jetohet, sigurisht jetohet më mirë më lehtë në, në, në Romë, në Paris, në Berlin, po si veni vetë, si veni vetë për njeriu është. Po ti thu që nuk është të, për shembull arsye që kishim ne në vitet 90, 91 ka qenë shumë më e fortë, ishin shumë më të varfër. Tani jo, po a ide, jemi në në ato kushte varfrie. Ideja, ideja se po shkojnë edhe në pak po kthehen. Ajo ajo është shqetësuese, por këtu ndikojnë shumë edhe mediat. Ka raste që edhe janë kthy, por nuk i, nuk i përmen as kush ato që kthej. Shofin vetëm ato që ikin. Po politika si pas te e ndikon? Sepse nështë të themi, okej, okay, pëse është mandatin e tretë, dhe një bolë, po, kush është taj që po vjen, janë ata që ishin. Mos të ndikon kjo? Që nuk shofin perspektivë? Po shfar ankesë mund të... Ose bin viktimat politike, se në fakt është mirë me i pa afare kush është politikë. Shfar mund të antkohna për politikën, kur si na këtu. Duhet me qenë këtu. Pjesa ma vitale e shoqërisë është në për e botë. Kemi 1.200.000 vetë jashtë. 1.200.000 veta. Sikur ato njerëz, jo gjithë, sepse, por sikur i pjesë e mirë aty në tjenë këtu, përmisojnë politikën, përmisojnë biznesin, përmisojnë jetën në vend, i japin jetë më shumë. Mm-hmm. Kemi faktin e, e krizës energjetike, ti më the që të një nga problemet më të mëdhaja që ne kemi, është problemi i energjisë. A keni fillu ju me instalimin e paneleve? Jo, kene projekti dhe kena, kena fillu komunikimin, me fillu marrë oferta dhe jena në plan për me i vendasë.
Sepse ne, pjesë e madhe e biznesit, këto kohë është ndesh me, me defektet ose mangësit që kishte legjislacion shqiptar. Dhe jemi përpjek që ta bindi ministrin që të ndroj, se ligji ka dy aspekte, për vetë konsum, ose për ta prodhu, për ta hedhë në rjetë. Sepse ti mbase nuk je fut akoma në fazën e investimit, që do ndeshesh për i herë me këto me praktikat ligjore, edhe pse pjesë ndërmuesi kryen ndërmarrjet që, që instalojnë. Por de facto, sot ligji nuk të lënë me vu ma shumë se 500 kW në qatit tuja, ose në terrenet tuja. Tia do investosh ma shumë, do vesh ma shumë? Po, unë s'kam, pse në kohëm kur s'kam vu 500 kW? Dhe njerë 500 kW për mua në grupë se së lejon ma shumë. Planin si ke? Po plani 500, për momentin 500 kW me imbulojnë. Ty të imbulojnë? Imbulojnë 500 kW? Nevojat e mija. Të fabrika? Po, atë e në perspektiv. Ndoshta dhe ligjit për njësohet. Ke hoteli nuk i vendosë të prishi margjin, apo qëfar? Jo, ke hoteli mund t'i vendosim ato, sepse aty është zonë e mbrojtur, edhe aty prishtë edhe, së më thëmë, aja ambjent nuk dëran. Si përfasa, ajo pëthuj se industriale, nuk është ma... Ajo tjegullë i shkon në... Tjegullë është rrinë harmoninë në natyrë, në objektin, me... Ato nuk, aty nuk, për momentin nuk mund vendose. Vetëm që ose vendose në i hapsirë dikun ma largë, po jo aty. Qëfar mund themi sot për nivelin administratës publike, Viktor, si për në shërben administratës publike shqiptare? A kemi administratë publike të mirë? A kemi burokraci shumë dhe korupcioni? A është maj lartë? A është njësoj? Apo është maj ullë se qishte para 5-6 vjetësh? Të shi... Ma të mirë se këti vinë gjithë për me hangre, djekë. Po lishëm, ne censurojmë asë gjithë. Jo, për korupcionin ndoshta... Ndoshta është ma shumë ndjesin, shumë e përgjithshme. Unë përgjithsisht nuk jam marrë shumë me anën e dokumenteve, letrave, jam marrë të tritë, edhe... Ata e dinë ma mirë se qëfar pengesë shkë? Nuk të mos qenë kontakt me ta shumë. Okej, okay, që merën ata, kështë që ti thu... E të ira anë, kështë si të dëshë me e pregë, nuk, dhe... Jo se s'ditë ti se si është nivelli korupcion. Jo, jo, nuk kam në diçka konkrete. Po themi gjë që ka dalë në këtë studio. Me të një gjume ndoshta jena ngop edhe me të zmadhu zhanat e ti, ka i herë edhe ti zvogluë. Ka një ide të kolegëve tanë që thonë, korupcionit e shtresat e ulta sikur po përfundon me këto sistemet online. Ishim su 5.000 lek, 10.000 lek për certifikat ose për libret të tima për i gjo. Kurse ke biznesi, kur vjen puna për le, licenca atyre, e kanë frynë sa të marrin shpirtin. Kështu është ideja shumë kolegëve tonë. Si pas te? A ku të filloj me kërku leje, atëherë do shta dhe të ketë dishka. Kërku me panelet, dhe të shikojsh. Qo se s'ti ban djali dhe atje, po. Së rrenë pa të regu dhe ty djali. Po mirë, cilat janë atëherë në një nga probleme që realisht nuk e lenë venin me hesë për para që përna shqetson këto ko? Qa me ndonë se e nalon Shqiprin, ose i banë dhe këto njerës me hikë? Okay, mediat tremin, politika, shahen nga mjesin darkë, kriminela, hajdu dhe një tjetit. Tremin kalamaj, tremin pleq, tremin gjithë. Kush përna qeveris në kriminela të hajdu dhe një fjallor banal, një fjallor i papranushëm që ne biznesin se kemi me njëri tjetër ne. Këta e kanë nga mjesin darkë me njëri tjetër. Kriminel, hajdu dhe, ky vodhi kaq, ky vodhi aq. Mediat po të njëtë një amplifikojnë gjithë shka. Më thënë, këto ndikojnë shumë në këte situatë, po tjera probleme që ndikojnë. Shumë, marim taksat, se ne kemi 30 vjetë rrugë në biznes, po dikush do filloj sot biznesin, do vim me i tuf lekësh nështë nga Italia, nga Greqia, ose nga Anglia, shpresojmë jo me ato thasë të zez, me lekë, që hedhën e përdas me kipati, se ato që menë në dunjanë. Por vinë me lekë të ndershën, pas të rëvinë, dunë me investu di shka në Shqipëri, por neshen me një barjerë burokratike, neshen me problematike edhe me problematika ndryshme dhe treme. Pra qërë nga pengonë, qërë ka që duhet përmisojmë, dhe themi qeverisë, të ajo kamera jote, këtu se keni mirë, duhet përmisojmë. Qërë me ndonë se mund të jenë pengesa për zhvillimin e vendit? Po, pengesë që
kam përshtypjen se për arsye populiste ndoshta çmimi i nafës për shemb është ekstremisht i lartë në raport me rajonin, në raport me Kosovën, në raport me Maqedoninë, çka na bën ne për shemb mos më qenë konkurues. Edhe qeveria ka pat arsyeshme, i mlad lek me akullaj nështë ke nafta, ke trau dhe gancë aty. Pa. Edhe... Në bush bësht leshet që i ka kriju dhe me këto një mu biznesin e vogël, i ka lënë taksën zero. Që mund tjetë një përshindje bajagi e madhe e biznesit vogël, që a i përfiton taksa zero, tërsa dikush tjetër pagun. Po, me shakam një gju, kjo taksa zero, biznesit vogël ka dha një efekt për 100 milion dolarë, për shumë, që aji me i herë, me të ramit lapë, si shteti e kompensa kë nafta. Së normale, shka nga ka bane e që në bojmë importe për i Bulgarije, për i Macedonije, i kena lanë mjetët tona të fikuna, se kena ma levërdime i pronu me mjetët atyne, sëpse ato janë ma konkurus, na i vjenë ma lirë. Kjo nuk është, kjo, kjo është një farse pengese, si më thamë. Okej. Energjia elektrike. Ndoshta kundër rregullave të ekonomisë tregut, ai që harxhon më shumë, ndërmarrjet e mëdha që harxhojnë më shumë, e paguajnë më shtrenjtë, sesa ai që rrin tu ke kaloriferi gjithë ditën, edhe ai do të ngrohet po. Ndoshta është një formë stimulimi për punën. Po, është një kundërshtim me rregullat e ekonomisë së tregut. Ai që gjithkund ai që konsumon shumë pagull më lirë. Ose përflasim për çmimin e energjisë që qeveria thotë unë po e blej shtrejt jashtë dhe s'kam si të josh es lirë. Për në fakt sa blejnë jashtë 20%. Ne kemi thonë pse s'na e rritat 20% ish ne e fature. Et arrestu na e lesi që kemi qenë se po e prodhojmë vetë. Pse po na e rritë edhe të që prodhojmë vetë me çmimin e bursës. Ty si duke dhe drejt kjo? Po të shi... Drejt është... Drejt është... Regullat e ligjit më shkon harmoni me ekonominë e tregut. Po pra. Puna mu stimulu me ndjen vetën si kur një farë për krahja, edhe në kohë krize kur shtetit vlerëson punën, qoftë edhe me ndim sa do të vogël që mund energjia, nafta, për shumë për konsumator që konsumojnë shumë. Ka vend që qeveria këtu mund të ndimojë biznesin. Por shumë qeveria ka ndjek një politik tjetër, të më thënë. Familjeve dhe biznesit vogël nuk ka rrit fare. Biznesit mesëm dhe mamë... Ka vota më shumë aty. Ka, e banë presi elektorale. Ne kemi thënë gjithë dhe vazhdojmë të themi. Se kjo nuk është e drejtë, du t'ishte e kundërta. Skema tjera si me ndimu atë që s'ka, po... Exakt. Në korist punës. Në korist punës e ekonomisë e biznesit jo. Po në rëngë qytetin, rëngë legje, ku ne operojmë, si pas te administrata e Pieri Ndreut. Ti flasim dy fjalë, ka punu mirë, po punon mirë, apo si të duke ty? Në krasim me pararse. Po, ne pretendojmë u krasume me përpara. Ne pretendojmë me atje që do në asynojmë ose që kërkojmë. Nëse kërkojmë një qytet pasër, si s'kena pëse kërkasa unë a pare 10 vjeqë. Po. Kështu si, qytetet janë ba paka shumë tjetushme, si më thane. Ndoshta ka qenë të pastra, qendrat e qyteteve janë rinovu, janë të krasushme me qytetet. Me legjën, dhe flasim për legjën, pastaj po kaluem edhe në shkallë republike. Për administratën e bashkisë, që administron ose që drejton Pierini. Do t'ja thejme një dy fjallë, se nuk i kemi thonë atë si fjallë. Dhe në si duke ty në administrata, ti përthej që po investohet në një rrugë që lidhë hotelin e gjyëtis, për para kësa është ban rruga që qonë ke djela, pastaj në fishtë, pastaj shumë gjëra tjera. A duke që ka një dinamik zhvillimi në tritimin e Pierinit, punë të bashkisë? Po kjo... Kjo pyte si ku të futë në fushat elektorale, kështu që...
Do të flasim mirë edhe për ato të tjerë, ne pastaj kur vini. Kur vini. Mendoj se njerëzit punojnë se për punën kanë shkuar aty. Mendoj se ose më konkretisht mund të themi për dalë edhe nga kjo që të mos bëjmë propagandë elektorale. Çfarë ka bën mirë administrata e bashkisë këtë kohë që ka pas mandatin Pirini? Dhe çfarë duhet bëjë më mirë? Çfarë duhet përmirësoj? Kushdo që ta marrë nesër. Cilat janë ato që ne kena nevojë të përmirësoj? Çfarë është bën mirë dhe çfarë duhet përmirësoj? Sepse kanë lidhje direkte edhe me ne, për shembull. Rrugë, trotuara që ti më the kanë lidhje direkt me punën tate, po dhe timen. Për shembull, unë kam qenë i izoluar parku industrial i Lezhës ka vdek sepse s'ka rrugë dalje në akset nacionale. I parasysh parku industrial i Lezhës ishte ndërmarrje ushqimore, ishte ndërmarrje tregtare dhe ishte parku bashkë me bazën e vështirësisë fabrikën e tullëve andej. Ky ka qenë parku. Praktikisht jas fiksuar se detyrohen gjithë me kaluar me trala përmes qytetit. Ne s'kemi një rrugë dalje për të lidhur me akset nacionale dhe si pasoj, ndërmarrja ushqimore është vetëm ndërmarrja albanzusit sot. Ndërmarrja tregtare ka vdek. Edhe atje vetëm fabrika të tjera janë të mbyllura. Pra vetëm për një rrugë lidhëse, sepse mund të ishte ringjallë tëra. Këto janë që nesër kushdo që të vije duhet i marrë dorë me urgjencë për të bajë dalje që të ringjallin, që të rifillojë jetën parku industrial. Kurse ke turizmi, unë shikoj që në fakt është investu dhe po vazhdon më investu. Atë rezulton ty kështu që drejt pikave turistike po përqendrohet vëmendje më e madhe. Mendimin tim dhe kohën tim unë ja kushtoj punës tim si mund ta bajon më mirë. Qartë. Edhe nuk kam kaluar aty se si mund të ta bëjnë më mirë. Çdo me kandidu për bashki me sa zhavon se kem. Jo, nuk e kem mend me hyrje. Nuk ka lidhje, po nuk ti mendon se më fal rruga që lidh ndërmarrjen tënde se okay deri ke hoteli Gjutisë ai rrugë ka qenë. Tani po e përmirësojnë me pjesën për biçikletat e tjerë, sepse ajo është bën fshat turistik faktikisht. Të dy ishujt janë bën. Deri në Vajin janë bën fshatra turistike dhe faktu kanë lindë restorante moderne, fantastike dhe normalisht që përmërin edhe rrugët e bukura. Edhe pedonalet e bukura. Po ke fabrika mermerit për shkak atje, keni rrugë apo rrugë të asfaltuara apo jo? Jo. Shqe, edhe kam thonë gjithmonë atje ku shkojnë me hangër këto politikës, atje që kanë rrugë afil. Kurse, ke nërmarit produse, ke industria jo, dhe më thënë, as ti nuk e rrugë të shtruar. Është një defekt që duhet korrigjohet nga ato që kanë ndorë vendimin për investimet publike. Sepse ke fabrikat produse, nuk shkojnë rrugët. Dhe në fakt, ata janë baza ekonomisë vendit. Nuk po them se hoteleri ja, restorantet jo. Por nuk krahasohen me fabrikat. Në konceptin tim, unë çdo ditë mendoj si mund të përmirësoj ose çfarë mund të përfitoj unë nga puna ime ose si mund të avancoj unë punën time. Unë ka 30 vjet që nuk pres në një gjatë për shtetit. Dhe thënë, gjithçka që ti planifikon nesër, edhe rrugën, edhe gjithçka, nuk e ke me në fare ke shteti. Që që t'jo themi edhe qunave që kanë men me punu këtë vend, bani planet në kokë tuj, logarit një gjithçka me forcat tuja, me energji tuja, shteti ashtu për me mledh taksa. Absolutisht, është të mledh. Për piqën e ti bani gjitha vete, mëse mani me në ke shteti. Sepse kisha shqitësa shumë shqitësa në Pragë, që nuk e dinin kush është kryeministri Çek. Të betohem, ishin njerëz me shkollë. Jo i herë, po më kanë rënë disa herë. Kush është kryeministri Çek? Që më intereson kush është kryeministri Çek? Kam punë të mia, më intereson. Do thënë, një pjesë mirë edhe të evropianëve janë kështu, ëh. Se kanë me fare ke politika. Por nga ana tjetër ne themi që biznesi duhet të jetë çik më i ajurnu me politikën. Duhet të flasë çik më shumë sepse në fundit jenë ata që marrin vendime për ne dhe sa taksa do paguim, po a me të ardhë rrugë aty, apo jo, po a me të leju me i vu panelit në qati, apo jo. Shemë, parku industrial që të përmena unë për një rrugë, është vetëm nërmarja elbanzusi dhe im janë punë, kur mund të ishin gjitha sot prodhim.
Shumë është një fushë e jashtë zakonshme që kemi pas për para te një kolegun tonë Ilir Pilkun që është biznesi bujësor që mund të rëkasin dhe kriza ushqimore nesër. Edhe ka një fushë të gjërë për të investu. Por ajo që duhet t'i hapi rrugët është politika. Që ne, dhe biznesit nuk mund të rrim të stakum. Kështu që mendoj që është mirë që ta themi ka i fjallet. Të shi edhe punë dhe politikë. Nuk i bëjmë dot. Nuk i bëjmë dot. Por mendoj se në Shqipëri sindikatat që ndoshta kanë shumë forcë, po që se... Kanë marrë ca prona dhe jenë duke gëzu ato prona ata dhe kanë fjetë gjumë gjithë. Nuk mund dhe për shumë t'i kërkosh për gjithë gjithë. Kë kryetari i bashkisë, kë shteti, kë zoni i sindikatëve, po thuj se është... Po ne, ja u thamë dhe këtyne për punë, pa marrë si sena brak fushatës, të kryetari i bashkisë aktual, ashtë i vështirë për të mund. Pra ne ju thamë këtyne djadë dhe, veni gishtin kokës, se me u matë me Pirinin, do keni punë. Më basë i një fort, shpresoj që t'jeni fort. Po Pirini ka grinë, të fuqishme dhe danë me punu, shife qartë. Po a thamë troqë, djadë dhe, shpresoj që t'jeni shumë fort, si dhe sot t'jeni fare. Po shpresoj që të forcojni dhe të bani konkurendejnë, se ne kena qefë që t'ket konkurencë në luftën për drejtimin e qytetit. Absolutisht e interesion. Po me që ti s'dë mu marrë me politikën, për bëjnë pytje pikrish për politikën. Se zdlame me kaluanash. Cilat janë të mirat dhe të këqijat që ka ba qeverisja PD-s, cilat janë të mirat dhe të këqijat që ka ba qeverisja e PS-s gjatë ty në videove tranzicione. Si pas te, mos jetë kështu. Si pas te, filloj me PD-n, se ka filloj para. Qa me ndonë se ka bo mirë, qa me ndonë se ka bo keqë? Të shi, unë e marrë në rafshin personal. Si dush mërë, i e lirëshë me folqit? Në rafshin personal, as PD-ja, as PS-ja, nuk në janë bo kur penges për punën. Absolutisht. Sepse, me thamë edhe e maherët, nuk është se kena, kam pas ne i shpresë, si me thamë. Nuk është se kam pritë. S'ke pritë, s'ke pas prishme i prej ty në kështë qështë në përzi. Pa 30 vjetë, zero fotë dhe publike. Mund ta kena bo ne i punë me nën kontraktin, por zero pismare në për tendra, zero fotë dhe publike. Kështë i marrë vetë me punë tuja. Dhe ka 30 vjetë që unë vetëm jam përpjek me i dhënë shtetit. Oke. Po që t'ka ngellë në kokë në menë, në i gjojë mirë që ka bo PS, PD-ja. Qërë ka bo mirë PD-ja në vitet që ka qeveri si pas teje? Që i dedikohen, që i ngellin asaj si punë të mira? Po të shi, njëri jo i prirru me vendetu të metat, jo të mirat. Pas ta edhe të metat. I merë si të mirë qena. Me i thujt metat për para ose mra pas i të dushti. Po dhe të mirat edhe të shia. Si pas te, që ka bo mirë, që ka bo keq PD-ja? Po, si mas meje, për shumë, 90-ën, ligji pronave ishte masakrë. Ishte një ligji 7501, ishte i masakrë për ekonomin e tregut e për... Pa, te kanë botë i dyja bashkë, Masaro. A pas botët e dy palve, 7501. Po, lif për vota. Për vota. Për vota. Tjetër, pra, ligji 7501 ishte shumë i keqë. Po, ja, fotorojnë dy dyja palve, po PD ishë në fuqi në arko. Tjetër, tjetër është... Ligji dosi metën krimet, metën të pakten pa... Nuk u hapen dosi, u fshin në krejt. Ligji dosi, u fshin, u manipulu. Edhe kjo i fëtëruat të dy palve? Se e kishin të dyja palve mundësin për të bo. Pra nuk dim kush ishte spion, kush ishte gjakatari, kush ishte vrasi, kush ishte viktima. Viktimat i dim, po. Këto janë themelore për shtetin e së drejtës. Dy gjonat nga negative. Dy gjonat ma... Që i kanë bëtë e dyja, ma. I kanë bëtë dy. Po kjo të li me kuptu se janë bashkë. Shëshirë se janë bashkë, se bëllë mu... Nuk mund t'jetë bashkë. Nuk mund t'jetë bashkë. Na i gjej, se ti... Di se i ke, po e kam zërë me ti qitë. Dy punë të jotë mira që ka bëtë PD-ja. Pas të jetë punë të mira që ka bëtë PD-ja. Si pas të jetë. Po... Demokratizimi i jetës manëshme të partijës, s'ilë dhe njëtë në gjenke edhe në qeverisi. Si pas të e s'ka pas, demokracitë branëshme PD-ja, jo. Pra së ndonë dhe një përson. Absolutisht. A e ka dhe PS-ja të njëtë në fenomen tani? Po të shtirë,
Pati shqiptare kanë ato autokracinë. Autokracinë. Autokracinë kanë të dyja palë. Është smundi, domethënë kene. Vjen nga Enveri apo nga Zogu fare. Pastaj ke Enveri, pastaj ke Sala, pastaj kena pas shishme. Thotë shishme. Shishme para kret. Shish heret. Okej. PD-ja ka bërë dhe ca punë të mira, thonë, me privatizimin, po thonë, ka bërë dhe shumë tjera gabime në privatizim, në bujqësi, në ushtri, në arsim. Si pas te, kujtohet, qërë mendon? Po, në privatizim është, privatizim ishte, do më thënë, ligji ndërmarjeve. Se i privatizu ndërmarit me letra me blerë. Ju dhanë mundësi, abuzimi pa fund. Edhe kush i privatizu, unë ish drejtor atish, sigurim sa atish, sa ato i kishin në përdurë. Ideja për letra me blerë ishte në fakt që të përfitoshin sa ma shumë njerës për i privatizim, e shumë ju dhanë letra me blerë të përndjekurve. Edhe i shkatron këtë. Por nërmarit nuk ranë në dorët njerëzve taftë, ranë njerëzve pa aftë, edhe u shkatru një pjesë madhe industrisë. Pjesë madhe? Në si pas te, privatizimi i vendit nuk ashtë sukses, histori suksesi e PD-së, si pas te. Privatizimi për thëjë se ka qenë shkatrim. Shkatrim. Dhe gjithë sektorët, e shef këshu? Kur e ka bëjësia, industria, po e po. Privatizimi ishte... Histori i jo suksesi. Ishte shkatrim. Nuk e ke... Po të kithemin ato vite gjithë se duhet... Të fillu ke vepra që ishin edhe të kohës. Pa qka se ishin të komunizmit, ishin edhe të kohës. U shkatru, u shqitën për shka. A, dhe industria, po. Po, po. Pra, nuk është histori suksesi, historia privatizimi. Po, gjose i kthemi aty në viteve, duhet pas parasysh se edhe ishte një gjoj, jo fort e letë. Sepse ne dalim... Dinim nga komunizmi. Po të ishte letë, ishte bo, po se s'ka qene letë. Po s'ka qene letë dhe për në e mbo shumë gabime. Po, në falë, po kemi shumë shtetet tjera që nuk ashtë se i kanë bo këto gabime. Shumë prorën shtetërore nuk ta ka falë njëri, që ta marrë ishte me letra me vlerë, ose token ta marrë ishte falë ku ashtë investimi gjithë brezave, s'ta ka falë njëri, ta ka dhanë për dërim, po jo me ta falë, me ta dhanë si prorën. Kësë ka ndodhë ma egër se sa diktatura tjera të lindjes dhe nuk e deshëm shtetin. Kryu më urejtje nda shtetit dhe vazhdoj kjo urejtje dhe mrapa. Si revolucionin e anglezët të shekullit 7 majtë këthynin pëntor të makinat. Po qartë, po. Që që edhe ne dolim nga i sistem me urejtje nda shtetit dhe kjo urejtje vazhdojnë edhe nështë të vazhdojnë dhe kësaj ditë. Edhe pronën e shtetërore e shkatru. Ju sulen me... Me urejtje, po, po. Po, si pas te, PD-ja mburër për futjen në NATO të Shqipëris dhe për heqen e vizave, për autostradin e kombit, i që në sukseset. Ti me ndonë se janë? Sigurisht, ato janë suksese, jo vetëm suksese, po një njëri që i ka jetu të dy kohët, dhe komunizmin, liberalizimi vizave është, po thuj se është andër për ne në atë kohë. Andërsimin NATO... Shifet sot e kësa ditë që rëndësi ka? Shifet, jo, është andër shekullore, që në fund-funit në nëzori nga futin në nëmbrojtjen prej armizve shekullore. Kishim në Austri? Shkatru më shtërinë, shkatru më gjithë arsenarë. Përse u futëm, kalumë në krahun tjetër, kalumë në krahun e fitusë. Ato janë gjana se të kalumë në kohë marrin lërë, si nuk, në thënë, ndrimin e sistemeve, futjen në NATO, liberalizimin e vizave, është vështirëve me i përjetu një njëri në një... Një kohë. Ndërko që 97... Në vidime që njerëzit i kalojnë me breza. Ndërko që 97 në pjesët dërmuse njerëzve ja fatërojnë keq administrimit të shtetit në anë PD-së. Ti që a mendimi ke? Po... Gjithë kanë pjesë.
gjithë kanë pjesë faj, qoftë edhe, edhe ne që kërkum me fitu në piramide, duke shqit lopën e shqit lopën e jep një e merë tre. Ama ai që është në krye ka më faj më të madhe, po jo? Po, pa tjetër, pa tjetër është. Këthejmi ke qeverisja PS-s. Pa tjetër se. Qarë me ndonë se ka bo mirë këto, sa ju bëmë PS-s 9 vite tani? Po, është mandati tretë, viti i pari mandati tretë. Qarë me ndonë se ka bo mirë PS-e dhe keq pës të? Po, të vesheja 6% për hotelerinë. Do të zhvilloj sektorin sigurisht, po. Është një lehtësi mirë zakonshëm, po. Këtë po e ndjejmë. Është ndim. U bani viti dytë. Subvencionet në bujësi. Subvencionet në bujësi, ty të rezultatës janë nivel, janë ba. Me të një gjumë, së më përvejt, me të një gjumë. Vetë si e sektorit, po. Me të një gjumë, kam thonë se kanë përfitu njërë zakonshëm. Kanë përfitu edhe me këto fshatrat. Agroturizmin e mësuar. Agroturizmi. Turistik, po. Ka një mendim masiv që PD-ja investoi para në autostradën e kombit ma shumë se kapaciteti që kishim ne. Edhe harroj krejtë qytetet e vendit, u rënu, u banë pa jetushëm. Ndërkoj që plani rilindjes i rinovoj qytetet i banit të gjitha të reja, futi investime masive dhe ndrun e banë i rinjallën qytetet e Shqipërisë. A të rezultat të kjo? Gjithë shka mund t'jetë ba mirë, por që mos lidhët kërë qyteti me qytetin e parë me autostradë edhe mas 30 vjetëve të se kishëm me ndu. Fletë për Lezhën, apo për Shkodër? Unë për flasë për Tiranë Lezhë, ose Tiranë Fushkruj, ose Tiranë Milatë, si të dushë. Mas 30 vjetëve të se kishëm me ndu. Ka ndodhe, si ka ndodhe dhe nuk e di. Tani ka fillu me intensitet në fakt, aksi prej në Borizan në Qafë Kashar. Nësa shifet ka marrë rrugë pas një vënese dy vjeqare në përgjyqje. Tani kjo aksi më duke se po hapet, po merë rrugë. Po kjo, autostrada është ashjetike sa nuk mendoj se u duhet lan njerëzve, në gjekimin e njerëzve. Jo ashtajte, jo vilët, jo zvilët. Kosta jo ma madhe është mungesa e rrugës. Qartë. Tjetër gjatë qa më ndonë se mund të këtë mangut ose bo keqë pëse si të figuron të burokracia zyrtare? Të nashe fryrë me gjithë të ty ti heqë djali mas pësa shë burokraci. Se ka mendime që tendenca e pëses për ta bo shtetin, për ta rikriju, për ta ringrit shtetin, ka rritë burokracinë. Dhe rritja burokracisë automatikisht ka rritë vështirësit e biznesit për të marrë shërbime nga shteti edhe ka rritë korupcionin. Po, unë mendoj se paga është, paga që merë një zyrtar është digniteti ti. Paga që merë një zyrtar është edhe përgjësi, nëse aji paguat mija, aji është i përgjeshën edhe për punën edhe për... Ti mendojnë se një nga arsye që korupcionin administratën shtetërore ka lidhje me nivellin e ullë të pagave që ato marrë. Absolutisht. Dhe ti thu që po t'ishin të paga që ikë matë larta? Korupcionin nuk e përlizh asë gjanë, por kër njerëzit janë në kufit e mbjetes, një zyrtar që e merë 500.000 lek. Nështë kufit e mbjetes. Kufit e mbjetes. Në qovë se do t'arruje që i venin e punës du të marrë 1 milion, thu ti. Absolutisht. Minimal. Po du të paguhet. Përmaloj jetesën, mështë të këthet një zyrtar i shtetit që lëps. Që kjo është një arsye që korupcioni vazhdojnë me qenë. Po në sistemin e drejtësisë, sa mendojnë se e kemi pastru, sa përqinë mund të kena pastru, dhe sa pun kena e labër dhe pastru, përfshi prokurri... Shëshirë zotit s'kom pas pun kur me të. Edhe nuk kom osiloj përqinë. Në që ke egzemplar i rralë, sepse është pak se avishtirë. Me gjithë se ju të gastronomijës i keni makalaj me pasmi, me pëshpëtu për i ty. Që si vetëm me falë me thashe theme. Nuk e pas punë, që qërë. Ndoshta edhe... Të uroj, që se pas e përvuat, mos e përvash. Ndoshta edhe kapaciteti jam, së është me gjyku është thellë. A kjo të më se thuja si herë, kapaciteti jonë është me gjyku, njësë e si nga gjykuaj ne ata, është me gjyku ne ata. Po,
Punë të tjera që mendohet se i faturohen për mirë PS-s, krahas rinovimit të qyteteve, shërbimeve online. Atëherë, unë jam i mendimit edhe besoj shumë se nuk mund të gjykohen punët e mira. Nuk mund të gjykohen? Sepse ato quhen qeveria, është mandatume për me bërë punë mirë. Kështu si çdo si të ketë bënë të mirë, unë quhet si emirçen. Si detyrë e saj për ta bërë. Si detyrë e saj, si emirçen. Kështu si në këtë kuptim. Ti thu që ka bo mirë, që ka bo mirë që sistemin e hotelierisë të vëshën e ka ullë 6%. Pse me ndonë se ka bo? Por të pa fluksinë, të pa orientimi ekonomisë, nga që pati biznesin e ndërtimit e pati shtyllë kryesore, 20 vitet si shkurt, dikush e ka mendu se turizmi mund të jetë me efekte. Është ndërtu shumë, është ndërtu dhe keq shpesherë. Po tani, po e stimulojë ma mirë turizmi, sepse shife qarë që tendenca për të hyjë turista shumë është e madhe. A mendonë se Shqipëria do tjetë e gatshme për të prit një fluks 2-3 herë ma të madhe se sa të sot në turizm? Sepse kjo është realiteti pritëshëm. Se tani sa po njifemi, kemi bëjë qik lobing, edhe pritët që fluksi nga 2 milion shkoje 5-6 milion turista. A do vinë një herë, do hikën dhe zbinë ma, apo me nëndë se Shqipëria po më rrinë për të thithë këtë kapacitet edhe për të pas mundësin që ta knaqët e. Po ne kena vendet bukura që mune na me pas edhe turista cilësor, jo vetëm turizm masiv. Edhe e përkëthime në terma ekonomik mund rritje të ardhë në Shqipëria, përveç rritjes numërit, të rritë cilësisht, të pas turista gjermane, italiane. Atëherë do të ndjejë ma mirë rritjen, kur vinë Europianë, sigurisht. Kosova ne nga kam bajt, duhet të athemi, e të astërthemi që nga kam bajt Kosova dhe tani. Po tani ka fillu fluksi turizmit Europianë, botëror. Do t'jemi gati që të nëmër 2-3 fishtu arrim do të përbalojmë, se me rezulton që nëmër i shtreteve në Malëzi është ma i mafë. Në Shqipëri është një shtrire, do më thënë, periuda turizmit është shumë e shkurtër. Por të uzgjatë në kohë dhe mundësit janë ma... Ma të mëdha. Ma të mëdha, sigurisht. Qek nësi bisedës tonë të një pëjvjen funi, sepse edhe minutajji ka kalu para shikime që kishim ne, kanë shku një orë që... Kënë si edhe për mu? Të falenderoj shumë, je gjithmoni mirë se ardhur tu, të ndëruar shikues edhe person të emisioni jonë zëri biznesit përfundon këtu me tëftuarin në radhës biznesmenin dhe mikun ton Viktor Jushi. Miru pashim në emisionet e ashtë. Falenderoj shumë, Viktor.